Është finalizuar nisma të pastrojmë Shqipërinë në një ditë, ku më shumë se 100.000 vullnetarë në të gjithë vendin kanë dhënë kontributin e tyre për një mjedisma të pastër. Puna në Tiranë ka nisur në parkun Rinia, ku pushtetarë vendorë, studentë, zënës dhe qytetarë të thjeshtë kanë bërë të mundur pastrimin e parkut nga çdo mbeturi. Jam këtu për t'i bërë thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës dhe Rinisë veçanti që t'i bashkohen këtij aksioni, sepse ambienti që na rrethon është pasqyr e qytetarisë sonë. Është një situatë që realisht është problematike, por kryesisht fillon edhe nga ne. Ndaj, të gjithë së bashku le të fillojmë të bëjmë diçka për të ndryshuar mjedisin. Ky është një nga arsyet kryesore që nisi kjo lëvizje. Pjesë e kësaj nisme është bërë edhe kryeministri Edi Rama dhe ministri i mjedisit Lefter Koga, të cilët nga kombinati morën pjesë në pastrimin e një fushë shkolle në këtë zonë, ku edhe kanë dhënë mesazhin e tyre për këtë ditë. Fatkeqësisht akoma nuk kemi arritur atë nivel kulturë të bashkëtesës ku të kuptojmë se në radhë parë duke mos bërë pjesë kemi dhënë një kontribut për ta pastruar dhe pastaj duke e pastruar kemi dhënë një kontribut që ata që e bëjnë pjesë të ndjehen me pak vrasje të ndërgjegjes për atë që bëjnë dhe me shpresë që nesër të kontribuojnë për të mos e bërë pjesë mjedisin. Kam i bindur shumë shpejt me të tjera politika, do të kemi në vitin që vjen ndoshta një Shqipëri nga vendet më të pasura të rajonit. Kësaj nisme i është bashkuar edhe kompania telefonike AMC, ku stafi i saj ka pastruar ambientet e spitalit Nën Tereza. Kontributi jonë sot nuk do të jetë vetëm pastrim, por do jetë diçka më shumë. Ne do të mbjellim edhe disa pemë. Është kjo një iniciativë për të krijuar një rolishtë të vogël këtu pranë pediatrisë. Edhe drejtoria e shërbimit diplomatik në këtë ditë ka bërë një apel për një Shqipëri më të pastër. Nëse do të mbajmë një qytet të pastër dhe një Shqipëri të pastër, pastaj do të jetë më Shqipëria dhe Tirana do të jetë më atraktive edhe për gjithë vizitorët. 100.000 vullnetarë në të gjithë Shqipërinë kanë bërë të mundur pastrimin e 20 tonëve mbeturina, ndërsa kjo nisëm do të kthehet në traditë.